Opozita ka mbyllur fushatën elektorale për zgjedhjet e pjesëshme në bashkinë e Dibrës. Kryedemokrati Lulzim Basha duke e cilësuar këtë një fushat, ku është përballur me varfëri në çdo familje dibrane, nuk kurseu akuzat për kryeministrin për këtë situatë. Basha tha se kreu i qeverisë penalizoi dibranët për dy mundësi, universitetin dhe rrugën e Arbrit. Kudo është shtuar varfëria dhe shkaku është elita e korruptuar politike që grabit shumicën për t'ja dhënë pakicës. Mbylli universitetin dhe ju hoqi të rinjve Dibran një mundësit mirë për t'i dhënë drejtim të ardhme styre me kosto shumë t'ulta. Mbylli projektin e rrugës Arbrit e varrosja të duke lënë bi 100.000 Dibran një izolim e në arres. Kreu i PD-s tha se Shërefedin Shehu është personi i duhur për të qenë në krah të Dibranëve dhe halleve të tyre. Në këtë drejtim, Basha ftoi ata që të mos bien prej presioneve, por të dielën të votojnë për të ardhmen e tyre. Mos u bëni viktime paras as e presionit për t'ju marrë votën. Ata që sot duan t'ju blejnë votën, apo t'ju amarin me dhunë, nesër do t'ju marrin me dhunë gjithçka që keni, nderin, pasurinë, të ardhmen. Dibra është bërë në mënyrë të pamerituar. Arena ku po bëhet prova për rrëmbimin me lek dhe krim të zgjedhjeve të vitit 2017. Edi Rama i ka dhënë liri krimit të bëjë çdo gjë në Shqipëri. Do t'i themi ndal këtu në Dibër. Të bashkuar si qemi sot edhe më shumë. Do të fitojmë zgjedhjet e vitit që vjen, izolimin për shkak mungesës infrastrukturës, papunësin për shkak mungesës e çdo lloj mbështetje për ju, e bujqësinë veçanti. E ju jap fjalën se atë që bashkë nisëm, bashkë do ta përfundojmë me ndihmën e Zotit dhe Dibranëve e gjithë shqiptarëve, rrugën e Arbrit, rrugën e bashkimit. Kandidati i opozitës për Dibrën, Shërefedin Shehu, u angazhua për të shërbyer Dibranëve nëse do të marrë vot besimin e tyre. Mbështetja juaj në këtë miting dhe gjithë Dibranëve kudo që ndodhen vulosin sot vendimin për të filluar së bashku punën për të ndërtuar një Dibër të re dhe të begat, një Dibër që të na rris akoma më shumë krenarinë tonë. Në mbyllje të fushatës së opozitës në Dibër, përshëndetën dhe kryetarët e partive të koalicionit opozitar, si dhe deputet të Partisë Demokratike në këtë qark.